Kanë dëgjuar ulërimin. Video është ambientet e poshtme. Po, do me thënë ulërimat janë dëgjuar. Vajzë e ka dëgjuar. Ja, ta shpikuj në sotis për ja. Qëfar, për dalit e thelbja. Pra, edhe vajza i thotë, gjyshi ka thënë kështu. Thotë një dy fjalë, vetëm dy fjalë, që sigurisht ishin të rënda. Pra, ofenduse. Pra, gjyshi ka thënë kështu për ty. Ka thënë dy fjalë, s'po i bëj të ditura. Edhe këtu me një herë dhe princi ka reaguar. Thot, a ka mundësi që të na lejësh vetëm me vajzën? I thot Gjergj, pra, ish vjerit në këtë rast. Po. Ai jo që largohet, por e ofendon edhe më keq. E ne thot, pra ti duhet dalësh në sy duhet, pra ti duhet dalësh nga shtëpia. Tani, si mund të ndodhe kjo? Princi. Dhe po flasim për rezidencën e familjes mbretërore. Jo, thjesht për ta qartësuar që gjithçka ka ndodhur këtu te kjo. Princi Leka, duke dashë të evitoje gjithë shka për këtë periudhë deri sa të bënte edhe sansa gjyqësore, ka nëshkruar një kontrat përsa i përket takimeve me vajzen. Me Elian. Po, me vajzen, me Geraldine. E kuptoj, mi pra, ka nëshkruar kontratën me Elian për takimet me vajzen. Para noterit, pra një kontrat në lidhje me pasurin që do t'i leje Elias dhe vajzes, dhe një marveshje për me shkuar në gjukat për zgjidhjen e martesës. Të dyja këto janë të notarizuara. Okej, zotis Paju, kur ka startuar dhuna? Kur ka filluar dhuna dhe pse? Dhuna, në këtë moment, pra, në këtë moment që princi i ka thënë, a ka mundësi që të dilni edhe të mlini si pas marveshjes e kontratës që kemi bërë. Dhe aty ka filluar, dhe me thënë, a i ka thënë dil për jashtë, pra të dale nga shpia ti. Sepse në ka disa muaj, që a i ka, me gjithë se ka rezidencën, edhe pritjeve. Sa më pak teknikë dhe sa më pranë qytetarve. Po, ka shumë rëndësitje së qarimi. Êshtë dhunuar princi apo jo? Po, si sa është dhunuar? Në syrin e vajzës? Në koridore. Në koridore. Letë themi në syrin e vajzës e duket që s'janë kujdesur nasë që vajzën të mbajnë jashtë konflikteve, që si gjyshi fletë keqë për babajnë vajzën. Aja është i dhënuar edhe i goditur. S'është kujdes njëri për të fmi. Edhe, do më thënë, pra është goditur nga Gjergj Zaharia. Po. Më pas ka ardhur Elia, ju pyes sepse ka një informacion, një ekspertizë e bërë publike gjatë ditës së dielën, një ligjore, që Elia Zaharia ka shenja dhune në krahët e saj. A është goditur Elia nga princi? Edhe një gjë. Ju, unë do t'ju bëj me dije ju dhe gjithë opinionit publik. Në mënyrë kategorike se e njofë shumë mirë dhe nuk jam emocional, po jam shumë racional. Djalë, më të kulturuar, më të civil, më të mirë arsimuar, dhe më human, në gjithë do drejtim, nuk ka. Po kjo është një pretendim nga ana juaj, po ju më nuk është pretendim, është një realitet. Të ju më këtë iftuar këtu, pra është një realitet. Dhe nuk mund të mendoj dhe jo unë pas kush që princi mund të godasë njëri. Ne nuk e shikua fizikun, po në mënyra po mundet. Princi ashtë i goditur, ashtë i goditur, pa i nuk ashtë ku të të bëjë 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 bëjë. Ashtë i goditur princi. Para njërë, jam kam tendenzën të jem dakord me zotin Spajia, që është e ashtë që ne nuk pristim asë shifnim atë loj video. Dhe në gjithë të për masat e veta, dhe mos tishtë e princi dhe bashkëshortja e ti, edhe dy qytetarë zakonshëm është prapë një video që shqetson dhe trishton mbi të gjitha. Kemi bëjmë një trishtim. Do isha tendencialisht shumë dakord në atë moment, duhet të themi që në atë video ka dhunë. Nga kush? Në atë video ka dhunë nga të dyja palët. Dhe edhe Elia, unë kam një moment që jam absolutisht kunder xhirimit të saj video nga ana e princit, absolutisht në duket një gjest i shëmtuar, e kuptoj që mund të këtë bërt për të rritë vetën për një eventualitet gjyqësor. Por, si pas hetimeve dhe tanishme të policis, ajo video ka dal nga princi në njërës aktuar, sepse kur kam rritur... Në gjë, kjo është një dezinformim. Po të lutëm, jo, po të dezinformoj. Dakor, po kjo është një dezinformim. Më lërë të shpjegoj faktet e kronikës dhe hajde diskutojmë. Ti flet me pamjen e kronikës, u po thëm me realitetet. Faktet e kronikës. Se cili nga ne ka faktet e veta. Më lërë ti tjere dhistë mijat. Qështja është, ajo video ka shkuar dhe në polici dhe në njërës të tjerë. Në media? Në njërës të tjerë? Njërës të tjerë njohje, jashtë gazetarve. E kuptoj. Dhe diku ka rjedhur pasaj. Dhe si pas kronologjisë që na ofrojë dhe në këto momente, ka dalë nga dy burime. Thjesht nga civilet ka dalë
pak orë për para policisë. E qartë, se urë... Sepse ka dalë ajo nga komisariati një. E kuptoj, sepse tani është bërë çështje me policinë e shtetit kjo. Dhe në këtë moment e dim vetëm për këtë video. Çështja është, edhe për të rikthyer te dhuna që më pyete. Elja, në një moment unë kam një keqardhje shumë të madhe. Kjo është pjesa parë ishte për faktin që ai e ka xhiruar atë video dhe ka likuar. E dyta është zonja Zaharia në një moment më duket shumë e çuditshme, do duhet mos bëja konspiracion, po një grua që është në një konflikt, në një sherr me të shoqin, aq të agravuar, nuk mendoj se në atë moment ajo është e shqetësuar për popullin apo për shtetin shqiptar. Po pse thua këtë? Po të shohësh tre fjalitë e fundit, më duken krejt pa vënda. Fjalitë e fundit të Elias. I ke dërzuar shteti shqiptar, një milion fall. Ti e tu zonë, po i thoshte fakti që duhet të ishim për fal. Ti po zihesh me babën e kalamojve tu dhe të plas shumë ty për popullin shqiptar në atë moment? Po jo. Okej, me që jemi te fëmijët, lutem përpara se të dëgjojmë edhe mendimin e Inës. Lajmi më i fundit është që gjykasi i dhomës civile në Tiranë ka pranuar kërkesën për urdhër mbrojtje nga njëri tjetri, si të Elias, por edhe të Princ Lekës, pra të dyja palve, por vendimi, si pas gazetarës Anila Hoxha, që me sa duket e ka ndjekur natyrisht këtë proces, nga gjyqtari Artan Haradinaj, është që Princ Leka, kur të takoj fëmijën, duhet jetë e pranishme dadoja. Pra, duhet jetë e pranishme dadoja. A mund të ndërhyrë? Po të gjëmë dhe Inën, se... s'ka folur fare, pastaj edhe avokatin. Do kemi mundësi, vazhdojmë minuta, kështu që do kemi mundësi diskutime. Do të bëj një parantesë, kam shumë të rëndësishme mënyra se si e kujtoi unë mbretin Cog edhe gjithë periudhën e mbretërisë ajo që mendojnë që ishte shumë e rëndësishme, të paktën në aspektin e aktivistëve. Ishte që gratë filluan të ishnin perçet, filluan të kishte aktivitete, not, tenis, etj, etj, pra erdhi një lloj emancipimi në Shqipëri. Dhe unë kam shumë të rëndësishme ta them këtë gjë sepse ka qenë thuaj se një nga kontributet e para në aspektin feminist dhe të grave të lirive të barabarta në Shqipëri. Thënë kjo, ajo që ne presim dhe ajo që se cilin nga ne pret, nga një familje mbretërore, nga një pozicion politik i rëndësishëm ministër, kryeministër, duam apo nuk duam ne, edhe pse ndonjëherë duket patetike dhe mund të më thoj dikush që pse princi s'pas ka drejt bëhet me nerva, kurse një njeri normal ka pak më shumë të drejt bëhet me nerva, në fund të ditës po flasim për dy njerëz. Sepse kjo është përgjegjësia dhe vështirësia që vjen me një titull apo me një pozicion dhe për këtë janë shkruar libra, dhe për këtë bëhet fjalë dhe për këtë për shkakun për këtë arsye unë nuk pranoj që të hyj në politikë ose nuk pranoj që të marr pozicionin që nuk i përmbajem dot sepse dua të mund të mund të dal bie e thaf. Sepse dua të mund të dal me gjoksin jashtë në një pozicion politik nuk do të mund ta bëj etj etj pra secili nga ne ka ato limitet e veta por mua më pëlqejn shumë njerëzit që respektojnë etikën që vjen me profesionin. Ishte vetëm një moment që unë mund të justifikoj njerëz që nuk e presin këto pamje nga princi i Shqipërisë. Pra të duket gjesi ullët filmimi? Mua nuk më pëlqen cënimi privatësis në asë një lojt dimensioni, kështu që nuk kam se si të jem dakord me video. Ndërkohë, në aspektin individual, personal, të asaj që farë ka dashë ndoshta princi ose Elia, që jam dakord me Flavion që shumë e qartë që po bëjë një video, u kujdes qartësisht që toshte që babaim të kam bajtë me bukë, që ishte një nga shprejtë me qesharake dhe unë kam bërë një batut në Instagram, që diplomat e tua të falsifikuara se ti ke 4 klasë shkollë, prap kam bërë një batut në Instagram që aristokratët japin doktoratur princit klasë 4.